Nja a nije Ruse, kako ditur nja nije Ukrajina, se no bregun e krimes. Mvon, a nije truse breg detare, ka nisur zjar, duke kapur dyja nije luftarake të Ukrajinas dhe një tjetra nije për tërheqje. Këto pamje janë publikuar nga Ministria e Brendshme e Ukrajinas. Ende nuk është bërë e qartë si Ukrajina ka siguruar këto pamje. Përlesha ka nisur teksa anijet Ukrajinase i janë afruar ure sare për të kaluar ngushticën e kërqit. Rusia ka aneksuar Krimen nga Ukrajina më 2014. Zavoni, ajo është akuzuar edhe për ngacmim të anijeve Ukrajinase në detin Azov. Më herët, një anije ruse ka blokuar ngushticën e kërqit. Ky hap ka penguar anijet Ukrajinase që të arri në portet e detit Azov. Kjo kriz ka shtyr presidentin e Ukrajinës, Petro Poroshenko, që të kërkoj takim urgjent të këshillit për siguri kombëtare. Protestuesit janë mbledhur para ambasadës ruse në Kiev, duke hedhur bomba tymi dhe kanë djegur një vetur diplomatike, duke rritur tensionet në mes të Moskës dhe Kievit. Thank you.